Çmimi i naftës u rrit sërish këtë të shtunë në tregun vendas. Në mbledhjen e fundit të Bordi i Transparencës vendosi që 1 litër naftë të shitet 4 lekë më shtrenjtë, duke vendosur tavanin prej 206 lekësh për litër për pikat e karburanteve. Më shtrenjtë do të paguajnë edhe ata që kanë mjete me benzinë. Sipas vendimit të bordit, litri i benzinës do të kushtoj 181 lekë nga 176 që ishte, pra 5 lekë më shumë, ndërsa gazi do të vijojë të tregtohet në kushte të lira të tregut, pa ndërhyrjen e Bordit të Transparencës, i cili që prej reaktivizimit nuk ka marrë vendime për të vendosur çmime tavan për gazin. Këto çmime të reja për naftën dhe benzinën që do të jenë në fuqi deri në mbledhjen e ardhshme të bordit, vijnë pas ndryshimeve që janë regjistruar në tregjet ndërkombëtare në ditët e fundit. Aktualisht në tregjet e huaja, nafta bruto Brent tregtohet në rreth $106 për fuqi, nga rreth $100 që ishte 3 ditë më parë. Luhatja e vazhdueshme e çmimit të karburanteve në vendin tonë ka krijuar pasiguri për zhvillimin e mëtejshëm ekonomik, sepse rrezikohet përsëritja e një krize çmimesh si në vitin 2022. Ndërkohë, shoqatat e bizneseve kanë shtruar disa kërkesa para qeverisë, duke kërkuar mes të tjerash ose rishikim të skemës së taksimit ose subvencionim, në të kundërt rritja e çmimeve rrezikon të përshkallëzohet.